Sonda dhe punë qipëshonë një misafirë shumë special. Gjemala je gati! Po jo! Këtu, a dhe e pëtën Gjemala Ahmedi në punë qipëshonë! Me pikap! Mirë se edhe. Mirë se ju gjitha. Mirë se edhe Gjemala Ahmedi kënë ashti që të kom studio. Të njofin shumë shqiptarë. A ka nevojë për prezantim? Zbesoj. Zbeson që ka nevojë për prezantim. Atëherë, Gjemal Ahmedi jeton në Bern dhe i martuar me Zvicerane me Franciskën. Ka dy djem, Samuelin dhe Benjaminin. Si po shkon jeta martesore dhe bashkëshortore? E di që po shkon mirë, prandaj me të. Por du me pyet, a ju ke përshtat ti asaj, apo du ka përshtat ajo ty? Është një fluktuacion reciprok. Okay. Ajo nuk më është përshtatur mua dhe unë s'jam përshtatur asaj, por ne jemi dy kultura, dy mentalitete, po? Dy temperamente, po? Ajo është asaj kulturës të ashtu quajtur nordike, racionale, okay. Me agjendë, program, unë jam i asaj kulturës mediterane, laissez-faire, mendrape, mos më shurdo tash. Është përshtatur ty dhe ti asaj jo. Pra se cili keni qëndrimin tuaj? Besoj që asnjëri tjetri nuk ia përshtat. Okej, ato dy kultura të ndryshme, pra a kanë që është dallohen? Natyrisht që kanë. Është si minus dhe plus në elektrik. Atë ekstrem. Kur puqen dhe bëjnë një varë eksplodimi, edhe ose bëhet terrë, okay. Dhe pas territ ne kërkojmë dritë. Okay. Ku është shlamba, ku gjemë të lenin, është normal e punë, është normal e ndërmjet dy njerëzve me kulturat ndryshme, me habituset ndryshme. Mirë po këtu këtë Zvicra Shqiptarë kemi edhe një problem tjetër, për arsye se, si që thash në fillim, është një kulturë racionale, është një kulturë e programuar, është një kulturë, ndërsa te ne kemi një kulturë lezhere, mediterane, ne i lëshojmë fëmijët shkojnë të luajnë futboll, ose të bëjnë diçka, edhe kur pyet ku është Samueli, unë, ku e di unë ku është Samueli? Po, se ka i ka në program ndryshe? Pra, unë programimin e qenjës e kam problem. E ke problem? E kam problem, si njeri edhe i thëmë, nuk flasë të kështë. Alet e kuptova, e kuptova. Benjamin dhe Samuel, i kanë gjerë babit apo mamit? Më shumë papit. Më shumë papit. Për atësi se revolta fëminore është shumë ma e përkushëzuar për lirim. Okay. Për më shumë të drejta. Edhe mami, kur tonë me program kështu, ato i thonë papi ka tonë kështu. Shumë për dhe. Zvicranë të përgjësi janë me program ndaj kalamajve. Edhe... Jënë ndaj kalamajve, po edhe ndaj vetës. Edhe ndaj vetës. E kanë qështë ka me orarë, me përpikmeri. A është më mirë apo më keshë, sepse... Më keshë. Êshtë për arsye se kufizon lirin e dvepruarit qenjës njerëzore, zhvillimi ti natyrë. Jean-Jacques Rousseau, les grysën. Ja, se në ndjekin shumë Zvicranë, dy t'ju themi. Sepse duke i kufizuar lirin e jetës tyre, kur t'i bëjnë 18 vjeç, juve ju përzen nga shtëpia, pleqe dhe ju qojnë dëm pleqe. Jo, kërkojnë lirin në përmjet narkotikve, për shembu. Në përmes. Liria e njeriut, si e tillë, si konglomerat i një shprehje, është një problem shumë i madhë që në vendet e industrializuara nuk e kuptojnë. Në qoftë se fëmiu konsiderohën vetë vetën si kufizuar, së mund të luaj Fortnite 24 orë, pra dreqë, këtu vratu prejkë, si në luftat balkanike. Në qoftë se ati t'ja përmundëson atë ekspresion në kohën, kur e ka të nevojshme, ti ja bën fërdrengin, si që e thonë, ja përmbyllën, ja ndalon. Edhe aji pret 18 vjetë, pastaj, pau! Është përthen në përmjet mjetëve ndihmëse. Si në Shqiptarët. Në përmjet mjetëve ndihmëse. Me sistemin e nderit, ka lidhë. Si në Shqiptarët që donëm demokraci dhe... Liria është ma me rëndësi për zhvillimin e fëmijës se sa disiplina. Pa tjetër, 100%. Këta nuk e kuptojnë. Më thënë se lirin e fëmiju, ti duhet ta garantosh, ta sigurosh, ta sjellësh, pa mjetë disiplinare, pa mjetë e kështu, që aj të thësë, okej,
baba im kalon gjithçka shikoi, boj i kam pa gjitha skenat e mundshme të agresivitetit, brutalitetit të jetës, dhe tani unë shikoj ato si diçka që janë të pakfrutshme për momentin. Po, nëse unë nuk i kam provuar kur ata, unë kam nevojë për më i përdor një herë. Ë? Shumë problem. Unë e kam bërë një pyetje të thonë, bën jetën si shqiptar apo zviceran, e kuptueshme është me sa the deri tash si shqiptar. Unë bëj jetën jo si shqiptar në kuptimin klasik të fjalës, kështu se si e kemi bënë poshtë ose kështu. Mirë, po nuk e bëj jetën as si zviceran. Unë e bëj jetën sipas sistemit tim përvojës. Edhe mundohem të marrë liri nga gruaja ime, nga shteti. Atje jep liri gruaja. Atje jep liri. Jo, si jep liri. Po mundja, jo, po diktator si Stalini kështu. Pse kështu? Edhe gratë zviceranë janë kështu. Shumica kryesore. Ashtu ë? Është mentalitet. Është mentalitet siç thash pasaj. Siç thash në fillim. A ke marrë lejmë në mision? Patjetër. Fillim me mbaj ligjërata, po s'bësh diçka. A gudohemi i thon asaj siç thash në ftojën studio? Jo. I thash more, tha jo, çfarë studi më ti, e normal ti, e, dakor. Dhe gjem, është problemi këtu. Ata kanë një sistem racional nordik, okay. Ftoht, racional, këtu, gjithë bota ecë si pas sistemeve dhe ligjeve të logikës, ndërsa ne, shqiptarët, vim ka ajo sfera mediterane, lasmi në ruhe. Pse dalohet mentaliteti që ka që mes sferës mediterane? Sepse janë di kulturat ndryshme. Ajne, këtu në gjermanisht, folur nga aspekti antropologjik i fjales, është ajne Verweilungskultur und ajne racionale kultur. Racionale kultur, është kultura racionale, është ajo e programit, agendës. Fëmiu është nga 8 deri 11 në shkollë, pas orës 11 shkon muzikë, pas orës 11 shkon sport, e kështu bra. Ne shqiptarët, a je në shkollë? Po, jo, marrë në shkëstanë. A, mos ke marrë. A lu në futbol, në shkë problem të një. Kom dëgjuar se ata që mësojnë në shkollë, mësojnë shumë dhe bëjnë të zgjuar. Së është e vërtet. Kurse ata që nuk mësojnë në shkollë, janë natyrshëm të zgjuar. Natyrshëm, ja. Ti ke njërë apo dyja? Unë i kam të dyjet. Ti ke të dyjet. Sepse në qëfë se je natyrshëm i zgjuar, shkollën e bëm pa problem. Pra ata që s'mësojnë mirë në shkollë, janë natyrshëm të zgjuar, apo? Shkolla, e kam një babën tim e kam asë mbëltor. Edhe ka qenë, ka bënë një shkollë, një kurs kështu për alfabetin në kohën e sërbë Jugoslavëve, kështu sërbë në Jugoslavinë e parë. Ai gjithmonë kur nuk donte, kur nuk mundej mua të më angazhoj për me shi stadolet, të dinë se ne kishim këshu kafeteri ku shishim stadolet, dhe kështu dhe me, oj djet, shkolla e bën njeri unë, jo njeri unë shkollën. Dhe jo, shumë e vërtet. Unë dojme më shumë për marxizmin. Shumë e vërtet. Mi po, shumë e vërtet. Është e vërtet për asyje se shkolla si sistem, unë sot punoj në për universitete i kështu. Edhe ta garantoj me qëka duash, që jo inteligentët shkojnë në fakultete. Absolutisht jo. Intelektuarët nuk shkojnë në fakultete. Shkojnë ata të cilët kanë nevoj për një metod mësimi se si mësopet. Bravo. Por jo intelektuarët, nuk shkojnë intelektuarët. Bravo. Ke pasaport zviceran e Gjemal? Jo, s'ka. Nuk kam shtetësit botës. Nuk ke? Jo, nuk kam. Unë jam i pashtetësi. Je i pashtetësi? Po. S'ka mund, nuk kam komp. S'ke komp? Jo. Që të thosë? Këtu më ndoj kom nacional, si e thonë. Nuk kam pasaport unë. Nuk ke pasaport? Ja. Se të Maqedonisë nuk e qunë? Po s'kam, nuk e kam. Që ke? Në qëfar pasaport? Në qëfar lëgjës? Unë e kam një pasaport të kaltër nga kombet e bashkuara, me cilin mund të luftë të udhëtojnë gjithë botën. Po si identifikohesh me çfarë nacionalitet? S'kam shtetësi, s'kam nacionalitet unë. Unë vjen ti vëlla prej Hanë. Njëri jam. Ha ha, salvista bëj. Çet pasaport, kush ta ka dhënë? Kombet e bashkuara. Kombet e bashkuara. Konventa e vitit 1951. Që a jep një pasaport të kalt të gjitha tyre të cilët nuk ja fusin asë një kombit botës. Ta leti në Zvicër, në Zviceram në Shqiptar, nuk është pak e vështirë kjo jeta andej, sakëndej, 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 mes dy identiteteve dhe dy kulturave?
paqa maqa. Kjo që e o pyetje shumë interesante, shumë fantastike, por si se gjëm diçka që kemi në një problem të madh kështu. E kërkohet nga Kosova, nga Shqipëria, nga të gjithë një përgjegjësi ndaj shqiptarëve të diasporës. Na ndihmohet me parë të bëjmë luftën, na e bë divizionet tash ecni na jemi parë për më mbijetuar, dakord? 500 milion vit i keni. Dakord? Kjo është. Po tani, është një çështje këtë komplet tjetër. Unë, si person, këtu, që jetoj, unë jam shqiptar i diasporës me drejtën, unë kam rarë në burg me 18 vjetë për Kosovën Republikë. 18 vjeqar, kam rarë në burg, jam dënuar 6 vjetë për Kosovën Republikë, nga Maqedonia. Tani, një zyrtar i Kosovës ka më shumë drejtë se unë më të mbroj Kosovën Republikë nga unë, a kështu që është kjo, mu, ku është muhabeti, dhe me thënë, këtu. Ne këtu duhet kemi një kujdes shumë të madhë si shqiptarë të diasporës. Ne i kemi të drejta tona supreme në vendet tona të origjinës. Jam unë shtetës apo s'jam shtetës? Jeti shtetës i Shqipërisë, i Kosovës apo jo? Në qëfëse ti ke pronë private atje, në qëfëse ti ke familje atje, ti e qytetar, nëse ke e shtetësin atje, amigo, ti ke të drejtat absolute, si e tjetëri atje, i cili nuk ka pse qëtë portë ftohtë ati, se nga vjen apo ku je. A kupton? Jenë këta të cilat, si të themi të statuse originale, që duhet të sqarohen në përmjet një diskursi pak më konkret nga aspekti i diasporës. A kupton? Tash, si bajëm këto di identitete? Unë nuk i kam borqë asatin Kosovë, asatin Shqipëri, asatin Zvicër, asatin Amerikë, të më tregoj mu identitetin që e kam. E para, në aspektin e origjinës. E dyta, në aspektin shkencor. Unë shkruaj analiza në për gazeta e kështu. Asë njeri për tyre nuk ka të drejten asë minimale të më tregoj mu se me cilëm zonë në aspektin shkencor unë merem. A merem me Afganistanin, Kazakistanin, apo me popullin nërë të jugut Sudanis. A kupton? Ata janë komplet interferenca ose komplekse, ignorant është primitiv, balkanik, sorry, të cilët, nësa ajë mu ma parashtronë këtë pyqje, pëse ti meresh me Kosovën, ose pëse ti meresh me Shqiprinë, unë i thëmë ti shkon në shkollë filore dhe njëherë, mësoj dhe në vëllirit, edhe mos ma shordo mo atë sendin prej, këtu. Po, po, e duham gjithë. Gjithë e duham. A ki vret edhe ti në këtë verë, këtë media që kanë shkru për identiteti shqiptarëve, anin vetin si Zvicrana, si shqiptarë që kanë shkru këtë media. A ki vret edhe ti dhe qëfar mendimi ki për? Diskursi mbi identitetin shqiptar, evropian, edhe në që ndodhin të ashtu, islam, turkofil, filoidiot, edhe në që janë ata, këtë, i kanë do mostra ata. Janë edhe nëziten gjithmonë nga qarqet saktuara politike të cilat ka një agent që duen të manipulojnë dikënd. Shqiptari asimuar e din këtë. Dhe më thamë propagandu kanë. Ashtë propagandu. Shqiptari asimuar e din një gjë. Gjuhë me flasë unë kur dalë në malë, unë e sotë e sotë, 30 vjetë i kam në Zvicër. Kur dalë në malin e Bernës për me shëdit, unë flasë gjermanisht në vetë vetën, mirë, po sa herë kërë më vjenë puna të vulkanizoj vetë vetën, qaj, jafuz shqip. Edhe në atë momentu me pjus vetën, nga erdi kjo, është origjina. Është origjina. Rënjat. është rënja, është shqipja, është identiteti im. Tjetra është ajo kamuflazha me cilën unë dua të operoj në shëqerin ku jetoj. Mirë, po gjuha ime e gjenit dhe bios, është shqipja. Bravo, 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 bravo! Edhe i turku, turkofili, vatikanofili, ti si e vatikanofili? Edhe gjdo njëri i cili ka një orientim prioritar të një kulturët caktuar, nga e cila paguhet për momentin,
si të them, tifozon për ata. Mirë po kur del mal, kur i vdes baba, kur i dështon projekti, oj, nën, pse ma bëne kësë përë, o zët, dhe të shqip. Edhe këtu është e elementi, identifikues identiteti që tu ati. Është problem në qëfë se flasim ne për një identitet kulturor. Identiteti im kulturor është Shqiptar, të lëmë teze të asha, s'ka identitet kulturor. Nuk ka identitet kulturor Shqiptar, ka identitet hibrid. Mos më prek, tu të shmë... Jo, e kam zako, e, për deri sa ke harë shmintimit. Jo, të harë shmintimit është me më prek, ha? Do të prek, e, këtë presim, e. E, të shmë. Ta. Unë prek atë mundu me të respektuaj të ashtë. Mi, jo, unë prek me respektuaj. Respekt është edhe prek. Jo, me prek edhe me respekt. Gjeman, keni punuar si kryer redaktor në disa gazeta të përditshme shqiptare, por edhe si redaktor në gazeta zvicrane. Na trego pak për këtë eksperiencë, lutem? Vazhdon akoma, nuk vazhdon kë... Gazeta zvicrane, për shumë si NCC, Takes Anzeiger, dhe këshu shkruaj unë kur bëhet fjallë për... Shkruaj? Po, shkruaj, okay. Më të tje, kur bëhet fjallë për shumë për problemet Kosovës, sydos të europeshe temin, dhe më thonë tema nga Evropa juglindore, kur ka një problem në Shqipëri, Maqedoninë, në Kosovë, e këtu. Edhe ta thirën, pasaj thonë, okej, në nga duhet një analisë shkencore për dhe qka më ndodhë, e këtu. Shkuaj në të... Mirë po, puna ime kryesore është, më thonë, aktualisht, unë nuk kam shefa, punoj me institucionin ndryshë në bashkisë evropiane, edhe të Zvicrës në aspektin e krimit analizave, për migracionin, religionet migracion, për shëqërisë të jugët, Evropës juglindore, për mediat, funksionalitetin e tyre, drejtat e njeriu të kështu më ratë. Diaspora shqiptare, për të fjallë. Eshtë një problem shumë i madhë të flasish sot për diaspora. Dje kishim diaspora, sot s'kemi diaspora. S'ka diaspora sot? S'kemi diaspora sot. Kemi fragmente diasporës të cilat përpiqen të manifestojnë vetën, duke kërkuar një loj faktoriteti karshi shteteve nga vim ne, mirë po nuk kemi materialitet, nuk u themi aty ne shiko, ne kemi këtë tash, ne kemi këtu një kauz në diasporë në Zvicër të marim, për shemull. Dhe më thonë, diaspora shqiptare në kontekstin kulturor, në kontekstin politik, në kontekstin eksistencial qenësor, nuk eksiston më që nga vitit 2008, kër është palë Kosova Republikë. Ashtu, e? Ashtu, ashtu. Për qëfarë si janë asimilua, qka... Jo, s'ka të bëjë absolutisht marë të, dhe gjëmë. Në... Deri në vitin 1900, kur ka sulmuar NATO, 98-99, këtu diaspora ka pas një lidhje shumë të formë me partitë politike të vendinjës për arsye të kauzës së përbashkët, jo për arsye të relacioneve kulturore, të relacioneve politike, a ishte majta e djata, kështu. Shqiptare të diasporës në atë kohë nuk intereson të fare a jetë e majta po i gjatë, dhe dilte në demonstratë dhe protestonte për Kosovën Republikë, donë të shtetin e Kosovës dhe pavarësinë e Kosovës. Tani, mbas rënjës, edhe këtë duhet të themi pa tjetër, të gjithë shqiptarët, pavarësisht lokalitetin nga vinin, a ishin shqiptarë të Maqedonisë, të Shqipërisë, të Malit Zi, të gjithë ishin të orientuar në centrifugën e Kosovës, problemin e zgjidhjes së çështjes së Kosovës. Edhe këtu ka pas, të më thënë, një farë grumbullimi, një farë akumulimi i të gjithave sferave geografike në interes të Kosovës. Kosova, natyrisht, tash, në qëfë se ti ke luftuar 20 vjetë për një pik nevralgjike, çështjes kombëtare, ti pretë si diasporë, a je i Malit Zi, a je i Shqipërisë, a je i Maqedonisë, a je i Kosovës, që ajo pika nevralgjike të ta kthej pastaj interesin për ty. Për atë që e, Kosova nuk e bëri këto pastaj. Kosova, pastaj anisim një kosovocentrizëm idiotesk
katapultesk, fshataresk, ala halin matoshesk, edhin kështu, edhe u dhijin të, më falin shprej. Jesë ka problem se sështu në një gjuha s'kosh, më s'ke më rakë. A kupton, dhe ata qarqet politike, si në Shqipëri, Kosovën më hiqet të, edhe në Macedonisë kjo që kërkom për ty, ne, ta është këto 300 politike nuk u kujdesen më për diasporat e tyre. Kush u kujdes? U kujdes dikush tjetër. U kujdesen për shembull qendrat erdoganeske, që kapën nëpërmjet xhamive për të përfaqësuar diasporën këtu. Edhe sot më beso se unë e di, për arsye se jam në ato institucione, kur flitet për shqiptarët në Zvicër, kur duhet dikush të thirret për të referuar mbi gjendjen e tyre, vin hoxhallarët e paguar nga dianeti i turkut. Edhe i përfaqësojnë? E i përfaqësojnë ata. Edhe ai del flet hala kula arabi ala sayidina muhammedin wa ala ala wa ala hamam ma shurda kupton? Në më thënë, faktikisht ne të gjithë diasporën këtu ja kemi lënë në duar të nuk kam kundër këtyre, ato le t'i mbajnë gjematet e tyre, le t'i mbajnë, mirë po kultura nuk ka të bëj me... Po nuk ka qeveria njërës të përsaktuar për përfaqësues? Ja, qeveria, këtë idiot, më falë shprej, janë ignorant, janë që kush janë, hajtë, të regom ka diplomat o gjemal, diplomat... ka ambasada, ka ambasador, ka përfaqësues? Që bëjnë, ata hajtë ti të regom që bëjnë? Po besoj që në to takime që thua ti, ata përfaqësuan shtetin, jo... Së është e vërtet, nuk është e vërtet. Ku të përfaqësojnë ata? Meri tash të gjitha raportet e bashkësi e institucione federale të Zvicrës, mbi gjenjën e diasporës shqiptare në Zvicër. Lexoj ata, për shembull, që ai gjendet në komision Fir Ausländer Fragen, e ka, çaj janë ata. Merri lexova ti vetë Terra Cognita, çaj kanë ato far. A mos ke një ide se si mund të lidhen këto dy pole pra shqiptarëve, diasporë dhe Kosovë? Ti je një problem duke kësaj diasporë shqiptare. Unë jam një problem i parë. Po, po. E para për mjekrën e dytë se s'lexon. E para për mjekrën e dytë që s'lexoj. Po. Ne. Atëherë, ata kam dërguar traktatin për kulturosferën shqiptare. Jo, s'ma ke dërguar. Unë mundohem me lexu sa mundem. E para, përgjigjem pyetjes së leximit. Mundohem me lexu sa mundem. Pra, edhe unë ta them të vërtetën i dashur Xhemal, nuk e kam aftësinë time prej shkollës, po e kam natyrshëm prej mallit Zot. Faleminderit prej ti. E dyta, mjekrën. Nuk jom pishman sepse mjekër ka pas Skënderbeu, Adem Jashari, Ismail Qemali, krejt burra shqiptar, figura shqiptare dhe ka Valtini këtu mjekër dhe rof mjekër. Dashim, mos dash me t'i fut durët edhe një herë në prek, ja, ja, më mos më prek, ule ma icën edhe herë më po. Se e kadala? Të lutëm. A kjo është arsyeja e futjes dorës. Okej. Okay. Bravo. Kalojmë pak tek politika, Xheman. Ti merr vesh edhe nga politika, absolutisht. Ka pak. Politika aktuale në Shqipëri, në Kosovë, gjithandaj, a do të jetë edhe a është vërtet ai ishte se kaloi tashmë viti 2018. Se edhe pak se kaloi. A ishte viti i Skënderbeut ky? Jo, sisht. Ëh? Sisht. Siç e quaj Edi Rama? Jo, nuk ishte, sepse nuk i doli Zot deri në fund. Nuk i doli Zot deri në fund. Nuk i doli Zot. Çfarë ishte dashur me bomë ideal Zot deri në fund? Tash, viti i Skënderbeut ishte një plan i cili do të zgjonte kurreshtin dhe do ta bënte prezent figurën e Skënderbeut. Nuk e bëri akoma. Në gjithë kulturosferën shqiptare. Çka do të thotë në Maqedoni, në Malë të Zi, në diasporë, në Shqipëri. E nisi ta përgjysëm apo si? Hiqja e nisi edhe se bëri fare. Se bëri fare. Fa, jo, janë gjitha këto të cilat pastaj kamufluan një farë mënyre prezentimin ose shënimin e Skënderbeut ishin private, por jo shtetërore. A kupton? Tani, ne duhet të pyesim Edi Ramën pse? Pse e la këtë vit të quajtur si Skënderbeut, pse e la në një stad ku del Hashimi, Hasipi, Rasami, Rahmeti dhe bëjnë nga një figurë dikon, mirë po shtetërisht nuk u shënua fare. Etash,
ti e ke kështu një fare idoli e ti Ramën, bënje një letër, që këtë kam që edhe bënje një letër edhe pyte pse e laktë. Kur është ky person për Xhemal Ahmetin me një fjali? Cili? Ky, ja ku kënë televizor atje. Ah, hasë la vista, baby. Dhe gjëmë, Hashim tha që ka qenë një person i cili është tash në kohën e presidencës ta përdor këtë kapitull për më bë personalitet i pajtimit edhe i kështu. Edhe gjitha të ta përmbil një natë, mirë po edhe ju tash me ato farë ndarja, ndarja, ndarja. Dhe gjëmë, njeri nuk mund të shpëtosh me zorë. Me një fjali, kush është ky? Gjarpër. Gjarpër. Kush është ky person i tjetër për Xhemal Ahmetin? Me një fjali. Për kundër gjitha kritikeve, edhe pse unë me Erdoganin e din që unë si kam punë mirë me të për shkak dashurisë që kave me Erdoganin që i ka. Por si ka pas kjo, ta shivoni kam një gambit. Lere, është fut keq. Okej, dakord, ama dëgjëm. Unë besoj se është i vetmi mbështetas shqiptar që do të realizoj krijimin e institucioneve të shtetit, do të përfundoj procesin e krijimit shtetit shqiptar. Jam shumë i gëzuar me këtë zakon. Po, natyrisht. Faleminderit. Kush është ky person për? Kisa herë shoh këtë? Dëgjoj, sa herë shoh këtë? Sinqerisht nuk ptalem, ha. Ndër ajo ideja tu i marr parë këtu aty para Britanit. Mafiozit, çe ç'a ishte? Ai më ia kry punët, mafioz komplet këtu. E, mirë po tash ka shkuar gjim duket. Jo, presidenti i Republikës së Shqipërisë është vështirë. Rasti jam marr ç'a presidenta ne ç'a kemi pas presidenta. Me një fjali? Lesh, futja, hajde, dalim më të tjë. Kush është këtë personi tjetër për... A, kjo... shumë kam besuar në këto. Êshtë i vetëmi politikan cilë tja kam shtri dorën njëherë njëtë. Edhe kam pritë që kjo të realizoj diqka, mirë për e bërim motë edhe kja. Se? Vërse i dhe gjënë tjerët, futja, s'ka bukë, hajtë. Një fjali? Pozitiv? Negativ? Tjetri, kush është? Kush është ky person për Xhemal Ahmetin? E buri bukur, hajde, hajde, na se e futja. Hasta më i gësove! Xhemal, mos gërgjë me fol keq për mua! Dubi! Ja shiko, po ta fërën me... Me si qëndetit për qëndrën, më tash për qëndrën pak. Po, fërën! Shiko këta, shikoja njëherë buzët, shikoja hundën. Shke e sytë, shke e frizurën, rasja, në tjetëri kush është. Ama leja se ki shkoj tash i kina na. Kush është kjo person i tjetër për Xhemal Ahmetin? Unë ki është Kukubeti. Kukubeti? Ne. Këtë është njeri u cilin respektoj mësë shumë tim politikën kosovare, di për çka? Për çfarë? Vetëm se ekziston kështu që që një... E s'prish punë kujtë? Ja, shumë... Ne, shiko, është mirë, dhe gjëmë. Po. Ki është një mit, është një mit në Kosovë, që nga në gjeshin punë që ki kur s'ka pastru me i kry. Kur njetë s'ka mund ki me kapacitetin mental, intelektual që i ka, me bo ato që jam veshin. Në sinqerisht, është gjarë shumë i mirë, i lezet shumë, kravatin ti, karamurati, hiq ma sysh, që i një është qetri. Okej, kush është këtë tjetëri? Pa e majtë kësë! Dëgjëm, nej, dëgjëm. Unë i kam thënë gjallit tim njëherë, aja zicërënë, ti nuk shumë Samueli, edhe më ka thënë më këshu qanë është puberteti. Edhe unë ja kam qitë fotografinë e këti. Sinqirisht, i kam thënë dëgjë e këtë, unë të përkthej, kjo është puberteti prej lindjes dhe rivdekje. Êshtë, dëgjëm, e tashtë bëhemi pak serios, okej, dëgjëm. Albini është gjalli mirë, vetëm e ka një problem shumë të madhë. E ka një problem se ky nuk kalon nga puberteti ideologjikë. Ky i ka lexu si duke dy libra, cilat ja di saksisht cilat, Fenomenologjinë e Hegelit në Borg, edhe ato i përdor vazhdimisht. Ty e ke parë në fjalime kështu. Unë kur e dëgjoj, unë vetëm i shënoj ato termet kryesore që i përdor, edhe është komplet gjithmonë një njëjta. Dhe më thonë, qa bonki,
është gjuna. Duhet me ndihmu. Me ndihmu, të sigurisht. Kush është ky person i tjetër për Xhamal Ahmetin? Cili është ai? O, hasta la vista. Dëgjom, ki Pandeli Majko është i shumë i mirë. Është i mirë? Shumë i mirë është. Është dëgjom. Para së gjithash është një besimtar, ose si thotë, jo besimtar, por një besnik i jashtëzakonisht i madh i identitetit kulturor shqiptar. Mm-hmm. Është bën gabime kur u beson tjerëve. Mm-hmm. Amën jo për shembull kur mendon vetë. Mm-hmm. Din, mm-hmm. Unë mendoj që është njëri nga politikanët më të pjekur që kanë pas shqiptarët ndonjëherë në atë arsenalin e vet garnituar. Kush është ky shtet? Vazhdojmë te shtetet. Kush është ky shtet? Kroacia. Kroacia, mendimi jot për Kroacin, si shtet partner ose si shtet aleat apo si në raport me shqiptarët? Kroacia është një shtet i cili mund ta shpëtojë nga serviliteti ynë ndaj serbëve. I mirë i keq? I mirë. I mirë. Vazhdojmë. Kush është ky shtet? Janë greke këto, çfarë janë këto? Po. Greqirë. Edhe jashtë e the? Greqirë. Kush është ky shtet tjetër? S'di, çfarë kjo? Italia? Italia. A han bret kocka? A han këto bret kocka? I hajnë të i shkoqi. Franceskë të hajnë. Jo, edhe italian. Italian janë? Edhe të italian. Okej, okay, pizza, makaroni, spaghetti, makaroni, pangjare, bamangjare, s'janë... Për shqiptarë fjala, për politikë shqiptarë. Për shqiptarë, s'kanë këta, nuk kanë ndë një farë. Luajnë rënë. Absolutisht, iqë. Nuk luajnë rënë. Ja, absolutisht. Këta, e po më të bërët koca. E, nuk janë, absolutisht, qëtë. U, ti shi... Vazhdojnë, tjetër, kur është kjo? O, modrë të djetë! Pasit të djetë! Pasit të djetë! Kush është kjo? Qa është kjo se gjithë? Cili shtetë është kjo? Rusia. Rusia? E këto miri kanë gratë e mira. Kush është kjo tjetëri? Uuuu, Jeffersoni, këta e kemi zemër dhe... E kemi zemër dhe? Zemër, e kemi pa, i duham shumë. Kush është për Xhamal Ahmetin? Kjo tjetër shtetë? Cili shes? Dhe këtu, këtë ka mund atë dhe. E kja dhe? E pa, normal. A ka tjetër për shki? Kush është kjo shtetë për Xhamal Ahmetin? Shtetë është kjo? Po, është kjo shtetë, po. Mirë është. Mirë është? Mirë. Kush është edhe kjo? E për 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 Mezi, për arsye minutazhe, për para se të përcjellim me Eduard Rokitje dhe me Bigap, kam dëshirë që po na ndjekin miliona shqiptarë, të japësh një mesazh për televizionistët tanë të Folship Show në Radio Televizion 21 në këtë kamerë. Ne shikojeni emisionin të mjekrën, të mjekrën. Folship këtë mjekrën e pa, kjo është mjekër e padëmshme. Kjo është një mjekër për mod. Mesazhi im është ky. Edhe tabut më të rënda që i mendoni se nuk duhet përfolen, qofshin për fejen, për kombin, për badheun, për seksin, për... Së mundjen, për gjithë shka. Flisni, dini, ejani këtu, folni, haptazi, se vetëm në atë mënyrë i zgjedhim pa probleme. Po i nxorën në tavolinë, edhe një doktor më tha, dhe smundjen që e ke, tha, në qovë se nuk e nxirëm të olinë, që të regosht edhe shëqërisë, e ke një të më të shkurëtër, në qovë se e mbanë vetëm për vete, e ke më të shkurëtër, në qovë se e nxirëm të olinë, edhe thua atë smundje që ke, ke më marrë vullnetë edhe ke më pas jetën më gjatë. Ashtë vërtet? Shumë bukur. Të dua. Falinderit shumë që gjete kohë, falinderit që ishe i pranishtë me neve, shpresojmë të na rivish sërish në Folship Show. Të përcillim me Eduard Rokitje dhe me Bigap. Faleminderit.